Luis, përshëndesim, jemi mirë, të ndjekim çdo ditë. Armando. Familia Armando Broja, London, familja Broja, oh, respekte, Armando Broja. Se tani disi kjo është viti Shkodranëve. Ne, pa. Shkodër, Shkodër, gjitha ne Shkodër. Do të nështë, e? I ka të baj Brojës, në duket. S'më duke si dora e Armando se. Ja, Armando, bro e shkrundet. E, duke si dorë mërësori të amon. E, kishe shampaj, së shkrundet. E, ishte baba i vetë, që më duke si dorë. Që shkrim më të amon. Vjen mirë që ka suportues nga gjitha ndej. Kash. Ti që di që e përdurat, Luizit? Tituit, vëmë të shumë. Kape një këtë fjallit. Sot, Ivan. Një këngë për bashkëpunim. Një këngë për bashkëpunim. Kotë një aparqementin më atje. O, një, ja kërkom bashkëpunim. E tash me kapë që më verën, që e tash me situatë në verës. Qëko, nuk e ndjek në Big Brother, në më vjen kështë të asem hafur. Që në si kamën? Por që... Ti Luizin e njevë dhe ndjek, vinë atje. Por Luizin Adele, dhe mos të duam ne në Adele kudosht. Ti do i kërkoj këti bashkëpunim. Pa. Qa do i dhuroje, e që jemi situatë kështu sot? Dhuroje... Lule. Luizin! Kjo është pëjtje vështirë, se që me i dhurë? Jo, që se kemë, që se kemë, a i s'ka në me prasi gjë. Lule, a i s'ka në me prasi gjë. Një tup me lule, një qokolat, ka ullë, sori. Një drek shiro kur dalë. I taf. Qa një taf? Taf krapi. Taf krapi. Taf krapi, taf krapi. Me metë në te. Kemi kohë lesja për të teci që këshu? Ta bësh vetë, lule, që ti e sa më speciale. Oke, atëre mi që jemi në informacionet përgjismë, merë një dhe këtë, sepse ka një klinik tani në qytet që është nga më të rëndësishmet për ata që janë të lidur me botën e sportit, po jo vetëm, e cila është Wellness Albania Clinic, që ofronë egzaminime diagnostike, ka laborator, radiologi, grafi digitale, çdo gjë. Ka ndër të tjera dhe mjek, nutricionist dhe psikolog sportiv, që kapi vjetor aty është i detyrueshëm për çdo sportist. Duhet ta bëni te kjo klinik para se të federoheni, sepse kjo është e detyrueshme dhe këtu e keni në nivel shkencor. Pra, gjithçka që duhet një sportist elitar apo amator, ju e gjeni vetëm tek Wellness Albania Clinic. Dollet ke rruga Prokop Mima, që në fakt është më thjesht për ju, rezidenca olimpike, mu përballë tek Komiteti Olimpik, e besoj kuptoni që gjithku është. E mbylli pjesën.